Një ngjarje rëndë ka ndodhur në Greqi, shofer i dehur përplas çiftin me fëmijën e tyre 2 vjeçar. Gruaja në muajin e 5 të shtatzanis. Ditën e mërkurë një aksident i rëndë shënuar në zonën e Selanikut në Greqi. Një 46 vjeçar i cili ishte në gjendje të dehur në timon ka përplasur një çift së bashku me fëmijën e tyre 2 vjeçar. Çifti i bashkëshortëve u transportua më njëherë drejt spitalit ku mësohet se janë në intubim. Sipas mediave greke, gruaja ka qenë në muajin e 5 të shtatzanis. Për ngjarjen e rënd, policia ka vënë pranga shoferin, i cili pritet të dalë përpara togave të zeza ditën e sotme.